Po ju marr një shembull shumë të thjesht. Ne na serviret piramida, një super investim, si një qendër inovacioni që ju jap shanse aq e aq të rinjve dhe shikojeni në çfarë qendre e kanë kthyer. Përballë piramidës është një qendër e mjeruar e librit dhe e leximit që unë e quaj kiosk, për nga vendi ku e kanë vendosur, pra për të shkuar te qendra kombëtare e librit dhe leximit, ti duhet kalosh kafene pas kafeneje për të hyrë aty. Po ju jap vetëm këtë shembull, që qendra kombëtare e librit dhe e leximit, që duhet ishte lideri i politikave për edukimin, për leximin, për kulturimin e këtij vendi dhe të brezave të rinj, nuk përbëm fare prioritet. Ke të drejtë Elsa, sepse ambientet e qendrës së re të piramidës dhe veçanërisht ato godinat e reja përreth janë bërë të gjitha bar, kafene, vende ku tregtohen pastat, banka e kështu me radhë. Pra po ju marr vetëm librin. Shikoni gjendjen e bibliotekës kombëtare. Erdhi me u bubu të madhe drejtori i ri kur u emërua atëherë zoti Piromisha, që tha si është e mundur të ri biblioteka kombëtare me këto dyer duralumini. Dhe sot iku u harrua ky shqetësim i tij. Sot kur hyn në bibliotekën kombëtare, ti je gati ti pyesësh ato zonjat aty që janë në banak, ti thuash, "Më jep një kile banane," domethënë, sepse gjithë iluzioni që sharak që krijohet për atë hapësirë, kur uan aq koleksione të çmuara librore, editoriale e këtij kombi, është e mbushur me arka, bananesh, kush mban përgjegjësi për këtë gjë? Do të thonë si është e mundur? Si është e mundur që ju mora fushën aspektin e librit, të lihen në këtë gjendje?